imin drejt Prishtinës? Po, situata në veri ka ku që nuk është e mirë. Ka pas një përpjekje dhe një progres të vazhdushum që është tentu që atje t'integruen qytetartë. Nuk ka nëjë vend bëhë që ka nëjë shambull që qytetartë e integru me mjetë dhuna për represioni. Si që ka tentu kjo qeveri, kjo situatë është e brisht. Mjetë dhunës dhe represionit ka tentu. Së kjo situatë është e brisht, mas shumë t'ja dhe mas mirë t'i dëshmën kjo shitja e këtyre katër kryetarëve në komunat veriore që zoti Albin Kurti dhe qeveria ti janë të bëhë me një proces antikushtetus. Kjo dëshmën që kjo çështje domon ka qenë vetëm një përpjekje për me përdorë për plena politik, ka qenë një tendencë që me përdorë simbolis këtë dështimin e qeverisës që ka nivel vendin, ekonomin, arsim, shëndetësi. 90% të misionin studi janë për këto tema, janë kryesisht për këtë pjesën e veriut ose dialogut, për shkak se kjo qeveri ka pas tendencë vazhdueshme me majtë me mendin atje, me procese të cilat realisht nuk, në përmbajtje nuk kanë pas asgjë, përveç e ka qenë... Në kryetarët që i përmendët, 50% që në kënë ju, dy kryetarë i kënë ju. Po, kryetarët janë zgjedhur me një proces, cilin sot Albin Kurti bashkë ata dy me lulëzim me temin që i ka nejtë për një ku ingojuar me një marveshje politike, edhe me një proces i cili është totalisht antikushtetus, pra me një proces i cili nuk ka bazë kushtetus, as mënyra që shpall është komplet jashta frymës kushtetutës edhe ligjit, dhe po të ndonë që ta është ata t'i zavendësej me të pëlqyshum, të vuqicit edhe të sërbis. Cila pjesë është antikushtetuese? Është komplet procesi, do më mënyra shpalljes, institucionin cili e ka shpall, komplet procesi, do më që ne kemë diskutuar njëherë për uzimin, uzimin është komplet pa bazë. Po vetëm ka ndodhur nga ajo kohë diçka se aty ka pasur përkrahjen edhe të subjektit tuaj politik. Jo, në asnjë mënyrë. Subjekti ju në politik nuk e kam shtetë këtë proces, më rana institucionit e ka kundërshtuar, ndërsa e ka kundërshtuar me deklarat, ndërsa ka abstenuar për shkak se ata kanë pasur vota, do më kanë pasur 8 vota nga 2, ka qenë në mënyrë që që e kanë përdorë dy antarët, që kanë Komisionin Qendror Zgjedhor, ndërsa si parti vazhdu shumë me kemë kështu. Abstenimi së është kundërshtim. Kemë bo thirje që të mos shkohet në atë rrugë, kemë tregu që institucioni përgjegjës si vetëm Kosovë është presidenti. Pse e din që nuk ka bazë legale, presidenti nuk ka dhe është rrezikoj pozicionin e vetë për e morë një vendim tili, cilë është edhe i padinitet shumë. O, ju pse nuk votuat kundër, po thamë? Po nuk i shupesh, vendimi është qitë në vota, më votu është protesta, është demonstrim politik. Ka marë votat, po dhe abstenimi është proces. Jesë është, po dhe këja nuk njët për abstenim. Kur kërkohet për... Kur abstenon i bjeqes... Ajto, na kam bujt me qenë anë ilshemi, dy antarët Komisionit Qendror Zgjedhor, që s'kanë votu për qendrimi për dëkës, edhe aty në deklarimin që kanë pas, ka qenë kundërshtu. Vetëm ilshim në aktin... kryesor, për kundërshtimin, për abstenohet, atër, s'ka të që fletë studiose... Kryetari Komisionit Qendror Zgjedhor dhe parti tjera kanë votu pro ati vendime dhe kanë siguruar vota. Dhe më nuk i kishë mujtë asme nalë, asme prolongu një qëfar do votimi antarë.